Shohim tani se si do t'jetë moti për orët në vijim dhe gjatë ditës nesërme. Mirë mërma të nderuar shikuse adusinen të njihemi me kushtet e motit për 24 orët në vijim. Brëmja dhe nata mbetën të kthjellëta me brendësira të shpeshta për pareshje. Dita e nesërme sjell një rënjë të temperaturave me 2-3 gradë, me ndjeshme kjo në orët e mesditës dhe kryesisht në veri dhe zonat lindore. Ndërsa do të kemi rreshje të pakta të izoluara gjatë pjesës së dytë të ditës së nesërme. Konkretisht për pjesën e parë të ditës së nesërme, Shqipëria paraqitet në kushtet e motit të kthjellët, vranësira të lehta dhe kalimtare shfaqen gjatë pjesës së parë të ditës dhe kryesisht këto vranësira shfaqen në veri dhe në zonat verilindore. Për sa i përket temperaturave të mëngjesit, kemi një rënje të lehtë të vlerave të mëngjesit. Në zonat e thella malore kemi vlera 15-16 gradë Celsius, ndërsa në ulëtësirën perëndimore termometri mëngjesit luhatet nga 21 deri në 26 gradë Celsius. Gjatë pasdites kemi fuqizim të vranësirave në të gjithë territorin shqiptar. Megjithatë, rreshtet do të jenë sërish të lokalizuara kryesisht në veri dhe në shtrihen lindore të vendit, ndërsa vetëm momentet shkurtra me pikashiu në veri perëndim të territorit shqiptar. Për sa i përket vlerave termike në mesditë, kemi një rënje me 2-3 gradë, me ndjeshme kjo rënje do të jetë në veri dhe në zonat lindore, ndërsa mbetet ende e nxehtë zona qendrore të territorit shqiptar dhe ska e jugor. Kemi nga 30 në 33 gradë Celsius në zonat malore, ndërsa nga 34 deri në 38 maksimumi në rang territori. Cilat do të jenë tendencat e motit për 3 ditët në vijim? Do të mbetemi në kushtet e motit të kthjellët, vranësirat her pas here bëhen prezente gjatë pasdites, duke u fuqizuar lokalisht, ku pritet të gjenerojnë dhe rreshje të pakta dhe të izoluara, më të konsiderueshme gjatë ditës së premte, ku do të jenë dhe në formë rrebeshësh. Për sa i përket vlerave termike, në mëngjes kemi një rënje të ndjeshme të premten dhe të shtunën, sikundër do të ndodhë dhe në temperaturat e mesditës. 37 gjatë mesditës së të enjtës, ndërsa e premtja dhe shtuna jo më shumë se 33 gradë Celsius. Cilat do të jetë tabelora sinoptike në rajonin e Ballkanit për ditën e nesërme. Malizi, Kosova dhe Maqedonia gjatë pjesës së parë të ditës mbeten me kthjellime dhe vranësira të shpeshta, ndërsa vranësira do të fuqizojnë në pjesën e dytë të ditës duke sjellë me vete dhe rrebeshjeve të shkurtra shiu në një pjesë të konsiderueshme të malit të zi. Kemi thuajse në të gjithë Kosovën, por zonat veriore dhe lindore do të kenë vetëm rreshje të papërfillshme, po ashtu për Maqedoninë kemi në zonat perëndimore prezencë rreshjeve të pakta, ndërsa gjysma lindore e saj do të jetë kryesisht e kthjellët. Termometri në rajon shënon një rënje të ndjeshme me 2-3 gradë në mëngjes dhe mesditë, duke bërë që Malizi nesër të shënoj nga 7 vlera më ulët deri në 37 gradë Celsius, zbret maksimumi në Podgorisë. Për sa i përket Kosovës, mbetet minimumi rreth 14 gradë Celsius, por ulet maksimumi në 32 gradë Celsius nga 36 në ditën e sotme. Maqedonia e Veriu gjatë mëngjesit të shënoj jo më poshtë se 15 gradë, ndërsa maksimumi do të mbetet rreth 35 gradë Celsius në zonat lindore të Maqedonisë, aty ku nuk pritet rreshje. Ky është parashikimi i motit për 24 orët në vijim. Bashkë, miru pafshim.